Përshëndetjemi, ishemi live në Balkan Update, në abëtës njësë, unë jam Linda Karadaku. Është një ditë jashtë zakonisht e nxehtë, konsiderohet dita më e nxehtë e këti muaj, duke sjellë me vete edhe një sër problemesh, jo vetëm shëndetësore për njerëzit, por edhe probleme që kanë të bëjnë që nga rrjetet e transmetimit të energjisë elektrike deri tek shpërthimet e bombolave të gazit. Në fakt, në një lajm të fundit, ka ndodhur pikërisht shpërthimi një bombole gazit në Vlorë dhe rreth orës 14:30 në banesën e një 62 vjeçareje, ku si pasoj është plagosur lehtë 62 vjeçarja. Më herët kishte pasur edhe në Shkodër një shpërtim bombole të gazit, por pa shkaktuar viktima në njerëz. Ndërkohë, siç edhe tham, kjo vale nxehti ka shkaktuar shumë probleme edhe në rrjetet e transmetimit të energjisë elektrike. Ka ndodhur sot një rast i pa precedent në Ballkanin Perëndimor, ku 4 shtete të rajonit kanë mbetur në pjesën më të madhe pa energji elektrike. Bëhet fjalë pikërisht për Shqiprinë, Malin e Zi, Bosnjë-Hercegovinën dhe Kroacinë në të gjithë bregdetin e saj Dalmat. Si pas informacioneve më të fundit që vijnë pikërisht nga Podgorica, duket se problemi ka të bëj me Podgoricën. Në një komunikat që është dhënë nga sistemi Malazezi, shpërndarjes së energjisë elektrike Cedis, thuhet se problemi ka qënë ndërprerja e rjetit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Malë të Zi. Ndërko, gjithë Bosnjë-Hercegovina ka mbetur pa energji elektrike si pas Dnevni Avaz. Kaotike ka qënë në veçanti situata në Sarajev, ku i gjithë sistemi i sinjalistikës e trafikut është shkëputur nga rjeti. Ndërko, si që raporton Hina, Agjensi Kroate e Lajmeve, operatori kroati sistemi të transmisionit thot se ka pasur një prishje të rjetit të energjisë elektrike në tre vende. Ka filluar fillimisht në Malë të Zi, më pas ndërprerja energjisë ka prekur Bosnjë-Hercegovinën dhe pastaj një pjesë të Kroacisë të gjithë Dalmacinë që vazhdon deri në Rijekë dhe deri në nën stacionin e Brinjës. Ndërko, në Shqipëri ka pasur një ndërprerje të energjisë elektrike në të gjithë vendin për rreth 30 minuta. Blackout është raportuar edhe nga vendet e tjera, fqinjë si qëtam. Ministria e Energjisë dhe Infrastrukturës në Shqipëri raportoi se defekti nisi nga linja e interkonjeksionit me Greqinë, për shkak të ngarkesës në rjet dhe temperaturave ekstreme. Grupet e OST-s janë shpërndarë në të gjithë vendin dhe në shumë qytete energjia është rikthyer me shpejtësi. Ndjekim pak çfarë ka ndodhur në Shqipëri sot. Tirana dhe disa qytete të tjera në vendin tonë dhe rajon mes ditën e të premtes mbetën për rreth 30 minuta pa energji elektrika. Volumet e larta të transmetimit për shkak të temperaturave ekstreme, sipas Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë, u bën shkak për shkëputjen totale të linjave në Shqipëri dhe Malin e Zi. Defekti nisi nga linja interkonjeksionit me Greqinë dhe më pas qaroi ministria, vijoi efekti kaskad në të gjithë vendin. Probleme u konstatuan dhe në linjën në Prizren. Grupet e punës së operatorit të sistemit të transmetimit u shpërnda në teren për të riparuar defektin dhe energjia elektrike u rikthye shpejt në shumë qyteta. E premtja si pas meteorologve ishte dita më nxehtë e muajt, ku shënuan temperaturat të pazakonta për qershorin. Në zona të caktuara të vendit, termometri regjistroi vlera deri në 41 gradë Celsius. Ndërkohë do të lidhemi më njëherë me ekspertin e ekonomisë Safet Gërxhaliu që na bashkangjitet nga Prishtina. Zoti Safet, përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne sot. Në ju përshëndetje për ju dhe për shikuesit juaj. Atëherë ta fillojmë pak me këtë që ka qenë në fakt edhe zhvillimi më i fundit e pa precedent që katër shtetet të rajonit të Ballkanit Perëndimor të mbesin pa energji elektrike. Nuk di të ketë ndodhur një rast tjetër i ngjashëm apo jo? Definitivisht Ballkani prodhon shumë atë për historisë, sa vizion dhe ardhmëri në këtë drejtim, agjenda politike është të ngarkuar në një hapësirë gjeografike ku dominon agjenda politike, ka pak hapësirë për ekonomi dhe për zhvillime, ti thua gjikuaj që Ballkani Perëndimor është ndoshta ndërë rajonet më të pasra me lanë të parë për energji elektrike, qoftë në ujë, qoftë në erë, qoftë në energji alternativë, po edhe në sinqilë, dhe të jemi në një kulap të tilë, kjo dëshmon më së miri realitet në kryuar në Ballkanin Perëndimor. E kuptoj, e kuptoj. Por ka projekte
qoftë për të rritur prodhimin e energjisë, qoftë për magazinimin e energjisë, është një terminologji pak duhet shpjeguar ndoshta edhe për shikuesit, por edhe për bashkëpunim rajonal, sepse vendet ndihmojnë njëri tjetrin, dikush prodhon me hidroenergji, dikush prodhon termo, dikush edhe energji atomike, siç quhet, dhe mundësia më e mirë është që të gjithë të bashkëpunojnë me njëri tjetrin në mënyrë që kur ka njëri i jep tjetrit në varësi dhe të kushteve klimatike. Shikon mundësi të mira bashkëpunimi në këtë fushë për të mos pasur probleme? Duhet të kuptohet e vërteta që Ballkani perëndimor nuk është ekonomi konkurruese, po është komplementare, jo vetëm Kosova dhe Shqipëria, po edhe vende tjera të rajonit vërtet kanë mundësi të bashkëpunimit, kanë mundësi të fuzionimit, kanë mundësi të partneritetit, një po definitivisht e mrusi i përbashkët i pengesave për zhvillim ekonomik më të qëndrushëm është politika. Në këtë drejtim besoj që fati i Ballkanit perëndimor është sektori privat apo komiteti i biznesit, ka bua shumë hapa më të avancuar se sa politika, por definitivisht nuk mund tjetë gjithmonë ekonomia dhe sektori privat që i shtyn të procese, duhet një fuzionim edhe i politikës, por si duket politika shumë atë për e ka të adresuar luftën për pushtet, duke kryuar dhe të situata konfuze, duke kryuar situata të pakëndshme, bitë cilat ndërton narracionin e uheqjes. Prandaj besoj që është koha kur duhet vërtet të shfrytëzojmë këto resurse, duhet të kuptohet që bota nuk është më ajo që ka qenë më parë, po është një që sot vërtet e pranum, apo nuk e pranum, na jena pjesë e një lufte të tretë botërore, një luftë hibride, nuk është luftë vetëm ajo që duke ndodhur mes Ukrainës dhe Rusisë, po është një toto të raportin e BRICS-it, po është një ekonominë dhe bumin ekonomikë që ndodhë në Azinë, veçantin e Kinë, një po është një, një tendencë për de-dolarizimin e fuqisë Amerikanë në ekonomi. Rëndaj beso që është koha kur duhet të vërtet për ekonomi të mendojnë ekspertë e fushave, jo gjithmonë politika dhe politizimi tjenë determinuse apo determinate proceseve ekonomike, sepse në vend që këto shtetë të Ballkanit perëndimor jenë garantë se stabilitetit politik, social, ekonomik dhe të përshpejtimit të procese integruese, ne jemi shëndru në shtetet të mbarur nga importi që është njerimi më i madhë që nga ka të ndisur. E kuptoj. Ndërkohë, apo mendon qeveria në Kosovë ekonomikisht, apo thjesht politik për hirë të politikës? Definitivisht sot Kosova më letë thjesht një pushtet është të mirëshme politik, humë konë dhe adreson sfidat të pasgjidhura, dhe në vend që ta kemi guximin dhe kurajon që të ballafaqohemi me problemin, dhe tek kur ballafaqohemi me problemin të zgjidhet, ne shumë atë për humbim kohë në kërkim të arsyeve për dështim, sesa për të gjetur rrugë për të dalur nga dështimi. Ekonomikisht, definitivisht përkundër asaj që proklamohet nga ana institucionale, realiteti kosovar është shumë më i hidhur sa që mendohet, mirë po këtë më së miri e kupton si qytetari i Kosovës. Vërtet, Kosova është duke dhënë rezultatet sakta statistikore për dhënave të gabuara dhe çdo projekcion i ndërtuar në dhënat e gabuara është praktikisht i gjykuar për të dështuar dhe definitivisht çësia institucionale nuk është pro ekonomi, është shumë më tepër pro dialog, është shumë më tepër pro politik, është më tepër që të prolongohen dhe të mos zgjidhen problemet sesa të zgjidhen problemet. Qose dëshirojmë ta rezimojmë vetëm raportin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, besoj që është koha ku duhet mësojmë nga e kalura mes Serbisë, mes Maqedonisë, Veriut dhe Greqisë. I duhet Kosovës dhe Serbisë një Cipras dhe një Zajev, të cilët e kanë guximin që të viktimizojnë pushtetin për hir të qytetarëve dhe të shtetit, që të zgjidhin problemet dhe të fiset përpara. Nuk dua të jem avokati askujt, por shqoni sot në aspektin ekonomik dhe social të stabilitetin arritur në Greqi, shqoni eksportin dhe investimet e huja në Macedoni, dhe të gjitha këto e dëshmojnë një realitet, sa është i rëndësishëm stabiliteti politik, stabilitet politik i cili Kosovës është duke i munguar çdo ditë më tepër, dhe kur krej sa i shtohet fakti tjetër, vërtet si mund të krenojnë sot me të arritura ekonomike në Republikën e Kosovës, kur paramendoni në qershor të vitit 2024 jeni në masa apo sankcione të Bashkimit Evropian, sankcione të cilat i ka pas në kaluar në Serbia dhe Rusia, sankcione apo masa në të shkuse të cilat sot i ka Rusia, Belorusia dhe Irani, dhe të kemi argumentim për krenari i vërtet që mund të ndodhë në Kosovë, po më së shumë të ndosha në Balkan.
E kuptoj, e kuptoj. Ndërkohë, investimet e mëdha duket sikur në Kosovë nuk dëgjojmë dhe as nuk i shohim. Ndërkohë që Serbia ka miliarda investime të mëdha që vijnë që nga Gjermania deri tek Shtetet e Bashkuara. Duket sikur Kosova është në një lloj embargoje ekonomike të paktën apo jo? Po, definitivisht politika si politik, në qëse e kupton gjithkush nuk është politik, qëse politika nuk i ka ato më shefësi të veta, apo mistificizm në vetë për çka është politik. Një po, edhe për politik duhet një shtri, sepse është art i të pamundur dhe i të mundurës. Në këtë rritim, po e shenit që në aspektin e të me këtë vërtet, jemi mbrapa vendi Balkanit të rrimor, unë për hirtë të respekt nda juve dhe nda emisionit tjue, po dhe shikuzve besnik që i keni, do të isha personi me ljumë të që ma ba një pytjen dhe që jap një përgjegje për 5 investor të huaj në Kosovë, të cilë kanë punësu ka 20 vetë, apo ka 30, apo ka 50, po është një misioni pa mund dhe ata nuk e gjithsojnë. Në këtë drejtim është e vërtet që në Kosovë kanë arë shumë investor, shumë brende nga e marë bota për të gjetur hapsirë, për të investuar, një po askush nuk do të investoj aty ku nuk ka stabilitet politik, askush nuk do të investoj aty ku ka proces të pas gjithura, dhe ku kresa i shtohet që jena në masa evropiane, dhe të një të kohë e kemi një garnitur të politikanve që gjdo dit e friksojnë jo të investorin, po edhe qytetarën e Republikës Kosovës, duke paralajmëruar luftë, duke paralajmëruar kriza, duke paralajmëruar fazira, besoj është një situatë një afshqesuse, në pot ishte një gjeni gjallë me si një dotacion të një bukuri që vretë. Ne e kuptoj. Dhe ndërko, duket që do të kemi një loj lëvizje tashmë, pak e prishme në fakt, dhe nuk është se presim që të ketë ndoj një rezultat të madhë, por gjithsesi, do të kemi një takim të nivelit të lartë, javën që vjen, midis Kurti dhe Vučić në Bruxelles, 26, qershor. Mendoni që do të prodhojnë ndoj një rezultat parësisht nga skepticizmi që kemi? Më lejoni paraprakisht në lidhje, me njëherë në pyetjen paraprakisht, i përmend investimet në Ballkanin Perëndimor, dhe kjo dëshmon edhe vobeksin e aspektit diplomatik të Kosovës. Ne kemi aktiv atje ku do të jemi që ta promovojmë Kosovën, ta promovojmë Ballkanin Perëndimor dhe kemi atraktiv një investor të huaj. Sot po e them në përgjithësi edhe morale edhe profesionale, Kosova shumë më tepër promovon investime në vendet të Ballkanit Perëndimor sa të ngelin në Kosovë. Dhe në anën tjetër, fal dialogut apo mungesë dialogut mirëfillt me miqin përkontar, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në veçanti, sot dhe vendet e rajonit janë duke absorbuar, për të të gjitha investimet, të i thoni diku që kompanit Gjermane në Serbi kanë arritur të punësojnë më tepër se miqimi të punësuar është një indikator që duhet vërtet analizot, të i thoni diku që këmbimi tregtar apo eksporti dhe importi në Serbi dhe Gjermanisë ka arrit në 8.240.000.000 euro, është një indikator tjetër, dhe i thuni dikujt që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 50 vitet e fundit kemi pas investime në Serbinë në më tepër se 4 miliard dollar dhe janë më tepër se 30.000 qytetarë të Serbisë të punësuar në kompanit amerikane janë indikator dhe parametra që du të pranohen. Dhe kur prej sa ishtë dhe fakti tjetër, Kosova ka raportet mira me Turqi, mi po kemi shumë më tepër raportet mira të aspektit fetar, të aspektit të kultit fetar, kulturës orientale, duke mërmetuar muzej, gjami, hamame dhe kutadion, nërsa sëtë në Sërbi investimet ekonomike të Turqisë janë me miliarda, janë më tepër se 30.000 punësuar në kompanit turke që veprojnë në Sërbi. Në dhe e vërtet është një situatë e cila e dëshmonë Ballkanin Perëndimor, për njëtë një kohë e duhet të mësojmë sa është e rëndësishme diplomacia ekonomike, sa është e rëndësishme diplomacia politike, dhe të kuptohet e vërteta që për shtet duhet të punohet për qytetarë dhe për zhvillim dhe jo vetëm për të ruajtur pushtetin. Në këtë drejtim besoj që mes Kosovës dhe Serbisë kemi pasur dialoge të shumta, por nuk duhet të jemi dëshmitarë të asaj vetëm të takohemi për fotografi dhe marketing, por duhet vërtet të kemi kurajo për të zgjidhur problemet. Nuk kujtohet një takim në vitin 2017 në Berlin me ishë kancelarën Gjermane Angela Merkel, e cila në bisedës i për thot, i mësoni politikant në Kosovë, ti mësojnë e ti kuptojnë vetëm dy fjallë, jo dy fjalli, fjalla kompromis dhe sakrifis, dhe këtë dojtim, në qëse nuk kemi të gachim për kompromis dhe për sakrifis, ne do të fotografohemi, do të takohemi, po probleme vetëm do të prolongohen,
sa më tepër që prolongojnë problemet punë Kosova dhe fiton Serbia, sepse po i shenjë ndryshime geostrategjike, prandaj vërtet politika kërkon guxim dhe jo vetëm do të thotë folklorizëm patriotik dhe kalkulim për vota. Ne kuptoj, ne kuptoj. Zoj Safet, të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ju falenderoj shumë ditën e mbarë dhe gjithatë mirë. Faleminderit juve. Miqtë e mi, isha me Safet Gërxhaliun, eksperti ekonomist, dhe diskutuam një sër çështjesh në fakt që nga kjo që ka ndodhur sot, një rast i pa precedent, kur katër vende, katër shtete të Ballkanit Perëndimor kanë mbetur pa energji elektrike, janë probleme që lidhen me temperaturat ekstreme. Sot ka qenë dita më e nxehtë e muajit qershor, dhe gjithashtu çështjen e mungesës së investimeve të mëdha të huaja në Kosovë. Pra, bëhet politikë për hir të politikës, apo politika bëhet përmes ekonomisë, duke ju shërbyer qytetarëve të vendit. Ndërkohë, vazhdojnë të vinë edhe lajmet e minutës së fundit, ka ndodhur një aksident ku një person është plagosur rënd, ka ndodhur pikërisht në Pamuras. Sigurisht personi plagosur është dërguar në spital dhe po merr ndihmën nga mjekët. Ndërkohë i rikthehemi edhe njëherë lajmeve tona që kanë të bëjnë në këtë rast mbesim në këtë fushën e informacioneve që kanë të bëjnë edhe me situatën e krimit organizuar, korrupsionit dhe çfarë duhet bërë. Në fakt, duke theksuar partneritetin e ngushtë me Shqipërinë, ambasadori britanik në Tiranë ka deklaruar se në përpjekje të përbashkët, Britania e Madhe do të kontribuoj edhe në çrënjosjen e korrupsionit dhe çuarjen apo dërgimin e kriminelve para gjyqit. King Smith, ambasadori, ka vlerësuar rezultatet në luftën kundër emigracionit të palishëm dhe ka thënë se dy vendet kanë dhënë një model që mund dhe duhet të ndiqet edhe nga vende dhe shtetet të tjera. Britania e Madhe mbështet Shqipërinë në luftën ndaj korrupsionit. Ambasadori britanik në vendin ton, nga festa e ditëlindjes së mbretit Charles III, ka ndarë mesazhe për forcimin e marrëdhënieve mes dy vendeve dhe për çuarjen përpara të reformave. Në vitet e ardhshme, Shqipëria do ta përmbush potencialin e saj të plot vetëm nëse ju merrni pjesë në një përpjekje të përbashkët për të çrënjosur korrupsionin e për të forcuar institucionet tuaja demokratike dhe për të nxjerrë kriminalët para ligjit. Të gjithë parlamentarëve, zyrtarëve, politikanëve dhe partnerëve të tjerë, jam i kënaqur këtë mbrëmje që shoh kaq shumë përfaqësues të gjyqësorit, institucioneve të pavarura dhe shoqërisë civile të mbledhur së bashku. Mbretëria e Bashkuar do të qëndrojë gjithmonë krah jush që promovoni demokracinë, lirinë dhe zbatimin e ligjit. Smith theksoi rezultatet për emigracionin e palishëm drejt Mbretërisë së Bashkuar. Po ashtu, Britania e Madhe ka shprehur mbështetjen e saj dhe për zhvillimin ekonomik të Shqipërisë, duke u kthyer në një nga partnerët strategjik të vendit tonë. We now have a flourishing wide-ranging partnership. Ne kemi tashmë një partneritet të gjerë që po lulëzon, një partneritet për sigurinë, një partneritet për mbrojtjen, një partneritet të zhvillimit ekonomik dhe tregtar, një partneritet për drejtsinë. Dhe kjo është bërë mundur si rjedhoje e misis son dhe punës suaj të balodur. Tani, vendet e tjera duan të mësojnë nga Shqipëria dhe Mbretëria e Bashkuar. Mënyrën se si krijuam një partneritet dy palësh që po jep kaq shumë rezultate, kaq shpejt. Shqipëria u vizitua muajin e kaluar nga shefi i diplomacisë britanike David Cameron, i cili quajti Shqipërinë histori suksesi në luftën ndaj emigracionit të palishëm. Prej dy vitesh mes Shqipërisë dhe Anglisë po zbatohet marrëveshja për emigrantët, të cilët synojnë të kalojnë kufirin në mënyrë ilegale. Miqtë e mi, do ta mbyllim këtu edhe Balkan Update për sot. Unë do t'ju lënë në shoqërinë e Jeta Kasemit me Virtual Wars. Ndërkohë, vazhdoni të qëndroni me ABC News në radio, në televizion dhe në platformën tonë abcnews.al. Bashkë do të shihemi përsëri nesër, deri atëherë, miru pafshim.